Ulqini është qytet që popullohet thuajse tërësisht nga shqiptarët në Maltëzi. Banorët e Ulqinit thonë se po rrezikohen pronat e tyre të trashëguara në shekuj. Për mbrojtjen e tyre ata kanë krijuar një grupim të gjerë ku bëjnë pjesë disa shoqata joqeveritare, përfaqësues komuniteteve fetare dhe disa prej partive politike. Korrespondenti e Zërit Amerikës Pullum Sulo ishte në Ulqin dhe na dërgoi kronikën në vazhdim. Qyteti bregdetar i Ulqinit në Maltëzi popullohet thuajse tërësisht nga shqiptarët, të cilët prej vite shprehen të shqetësuar se vazhdojnë të rrezikojnë pronat e tyre të trashëguara ndër shekuj. Në mbrojtje të këtyre pronave që janë pjesë e identitetit të tyre historik, ekonomik dhe kulturor, ato janë bashkuar në një grupim të gjerë ku bëjnë pjesë disa shoqata joqeveritare, parti politike dhe komunitetet fetare. Drejtuesi i grupimit joqeveritar Monitor Group Ulqin, Gjemal Mustafa, thotë se pushteti në Maltëzi jo vetëm nuk kthen pronat e shqiptarve, por ka plane për tjetërsimin e tyre në dëm të popullatës shqiptare në Maltëzi. Janë të rrezikuar me pikë spari ullishta në gjirin e Valdanosit, por edhe prona të mëdha që janë në prapavi të plazhit të madh të Shtojit. Për pronën e ullishtës në Valdanos, qysh prej para 35 viteve edhe në sistemin monist kur është marrë, ka pas qytetarë të pëknaqur që kanë tragu pëknaqësin dhe nuk janë pajtu me marrjen e kësaj prone. Por sidomos kjo po vazhdon këto 20 vitet e fundit për shkak të planeve që kjo pronë të mos kthehet, pra të shfrytëzohet edhe një herë siç ka qenë edhe motivi herën e parë, kur janë zhvendosë banorët e Ulqinit nga kjo pronë, ka pas në thelb ka pas pra diskriminimin e shqiptarve në Maltëzi. Sipas zotit Mustafa, çështja më e ndjeshme është ajo e ullishtes së Ulqinit, e cila u është marrë padrejtisht shqiptarve që në kohën e ish Jugosllavisë, por që vazhdon të mos u kthehet edhe tani nga pushteti në Maltëzi. Valdanosi është një gjirë i bukur ku ka ullinj edhe 2000 vjeçar sipas ekspertëve. Dhe vetëm ajo zonë që ka marrë ushtria ish Jugosllave ka 18500 rranj. Mirë po, gjithë gjiri i Valdanosit ka dikur rreth 30.000 rranj ulli të vjetër dhe shqiptarët në zonën që ka marrë ushtria Jugoslave kanë gjenë 202 familje, kurse trashëgimtarët e tyre shkojnë sot deri në 600 familje. Vetëm prona e vakufit e bashkësisë islame të Ulqinit shkon deri në 2500 rranj ulli. Në mbrojtje të pronave të tyre, banorët shqiptarë të Ulqinit kanë organizuar disa protesta duke kërkuar nga qeveria e Maltëzi mos tjetërsimin dhe kthimin e këtyre pronave, të cilat kanë rëndësi jo vetëm për ekonominë, por edhe identitetin e tyre kombëtar. Mendoj se kjo është çështja kështu që i ka ba homogenizimin më të madh të shqiptarëve në komunën e Ulqinit, të organizatave jo qeveritare dhe shpesh ka ndodhë edhe të subjekteve të partive politike, sepse duke ditur vlerën që ka për banorët, pikëspari vlerën shpirtnore, jetike, ekonomike, ekologjike, është ba një organizim i mirë, një koordinim i mirë i përpjekjeve të qytetarëve dhe të organizatave jo qeveritare, por edhe të bashkësive fetare në komunën e Ulqinit. Ndërkohë, partitë politike shqiptare në Maltëzi, megjithëse janë bashkëngjitur përpjekjeve të banorëve të Ulqinit gjatë periudhës që kanë ullhequr pushtetin në komunën e Ulqinit, megjithë premtimet asnjëherë nuk kanë arritur të përmbushin kërkesat e banorëve për çështjen e pronave të tyre. Drejtuesi ekzekutiv i shoqatës joqeveritare Mogul Grup Ulqin, Gjemal Mustafa, thosë edhe në të ardhmen banorët e Ulqinit do të vazhdojnë përpjekjet për mbrojtjen e Valdanozit, krypores dhe të gjithë pronave të tyre në Ulqin, përpjekje kjo të cilën ata e njësojnë me ruajtjen e identitetit të tyre kombëtar. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Pëllum Sulo.